fustani bardh, një vello dhe një buqet lulesh. Por në këtë dasëm mungon të një komponent kryesor. Një grua 77 vjeçare ka treguar se si u martua me dashurinë e jetës së saj, veten, pa asnjë partner që t'i bënte jehon premtimeve të saj. Dorothy Fideli, nga shtëpia e të moshuarve në Ohio, njoftoi të shtunën me miq dhe antarët e familjes që shikonin ceremoninë solo. Nëna e tre fëmijëve dhe gjysha u martua një herë në vitin 1965 pas një ceremonie të shpejtë. Megjithatë ajo u divorcua 9 vite më vonë. Pasi shohu burrat, ideja për t'u martuar me veten i lindi derisa ishte në kishë. Kam qenë me veten time për 40 vjet. Më erdhi ideja që të bëj diçka për veten time, tha ajo. Unë thash, e dini çfarë, kam bërë gjithçka tjetër, pse jo, do të martohem me veten. Pasi doli me konceptin e një martese solo, Fideli pyeti Rob Jagger, menaxherin e pronës në shtëpinë e saj të moshuarve, nëse ai do t'ia kryente ceremoninë. Ndërsa ai fillimisht ishte i habitur nga propozimi i saj, ai dal nga dali u afrua idezë dhe mendoi se do të ishte një mënyrë e mirë për të nderuar Fidelin, e cila është një grua e pabesueshme dhe ka menduar gjithmonë për të tjerët. Vajzës së Fidelit, Donas, i pëlqente gjithashtu ideja e mbajtjes së një martese solo dhe ajo shkoi të merrte një fustan, të bënte ushqimin dhe të dekoronte vendin në prag të ngjarjes së madhe. Si çdo nuse në ditën e saj të madhe, Fideli tha se ndjente një përzierje nervash dhe emocionesh. Kjo është diçka e re për mua, unë kur nuk jam martuar kështu më parë, tha ajo. Dasma e Fidelit u zhvillua në orën 15 në salën e komunitetit të shtëpisë të moshuarve.